Abdül. Lagapi. Frașeri. Savieție. 26 vieți. Ngaie. Gadanglia, 7 frașeri. Dishkrim dhe lezim? Dishkrim dhe lezim. Në nështetësia? Në shtetës i perandurisë osmane. Zanati? Ministri i punëve të jashtme i qeverisë përkohshme të shtetit shqiptar. Ngjarje të ndryshme që përcjellin një shoqëri shpeshherë bëhen edhe për saktime jetësore të individëve të caktuar. Ka raste kur rrjedhat shoqërore individin e hedhin larg ëndrave të tij ose edhe ia determinojnë veprimtarinë profesionale. Pothuajse një fat të tillë ka edhe dramaturgu, regjisori Ekrem Kryeziu. Ekrem Kryeziu është regjisor teatri, televizioni dhe filmi, po ashtu është autor, skenarist dhe producent. Ka studiuar fillimisht për drejtësi në Zagreb dhe më pas dramaturgji në Beograd, ku diplomohet në vitin 1970. Pas studimeve, ai nisi karrierën si prozator, autor dramash, skenarist, regjisor, karrierë kjo që do t'i jepe dhe shumë çmime. Si student ishte i angazhuar si speaker, e më vonë edhe regjisor në redaksinë në gjuhën shqipe në televizionin e Beogradit. Në vitin 1967, mori pjesë në realizimin e filmit të parë në gjuhën shqipe, Uka i Bjeshkëve të Nemura, si asistent i regjisorit Miki Stamenković. Pas demonstratave të vitit 1981, burgosët dhe dënohet me 8 vjet heqje lirie për veprimtari atdhetare. Lirohet në vitin 1985. Në vitin 1996, themelon degën e dramaturgjisë në Fakultetin e Arteve të Universitetit të Prishtinës, ku ishte dhe ligjërues i lëndës së dramaturgjisë, skenarit, historisë së dramës dhe teatrit botror. Ekrem Kryeziu, si autor dhe regjisor, ka bërë shumë filma dokumentar dhe realizime teatrale si Një lindje, Pranvera në Prishtinë, Të ngujuarit, Epoka para gjyqit, Gjunë të bardha, Buka e hidhur, Dashuria e bjeshkëve të Nemuna dhe Korridoret e tmerrit e të tjera. Fatin e individi në shumë rast është i lidhur edhe me fatin e një shoqërie, ose shpeshherë ky individ edhe për kundër dëshirave dhe për kundër andrave që i ka për vetën, për botën që rrethon, është ngjarje shoqërore të cilat ndodhen edhe të cilat e rrëmbejnë edhe e çojnë nëpër ato ujëra, të cilat shoqëria ose fati i asaj shoqërie e përcjell edhe atë. Me mua është profesor Ekrem Kryeziu. Profesor, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. E thashëm fillim për shkak se ju jeni prej aty në individve të cilët ju se keni zgjedh shpeshherë të jeni në ato pozita, në ato veprimtari ku keni qenë, po është fati shoqënisë ka njëherë ku juve ju nxjerr në ato bregje të cilat e kanë preokupu shoqënin kosovare. Është e vërtet, kur e mendoj edhe unë këto që e thatë ju, është rrjedha historike e një vendi, i përfshin ata që faktikisht janë edhe anësh brigjeve. Unë bashkë me një plejat të njerëzve që kanë qenë të lidhur me mua, po unë me ata, nuk kem qëndrua në stëm të ati lumi, po kem qenë pjesë e asaj rrjedhe ati lumi që ka kaluar gjatë viteve, gjatë dekadave, dhe me energjin tonë kriju se jem mundua që ati uji t'i japim një ngrosi, apo t'i japim një shkelqim. Që, ose një këthjelësi. Ose një këthjelësi. E kur tha shkelqim, me atë aspekt me nova, edhe të shsa ke marrit, ajo është qeshtje jo vetëm e fuqis tonë, po është edhe pjesë e asaj ati lumi, qka ka pas, qfar lumi kam ri deri të brezi jonë, edhe të një ai lumë, faktikisht, gjithmon lumi ka luftu me e damtu pjesën shkelqyse, edhe unë kom qenë me kolekte mi dhe me ata bashkëmëndimtarët e mi, jem mundu që ato grinca të se kaluares, të ndërojmë strukturën,
strukturën materiale, ta që ashtu strukturën kimike tyre, dhe prej tyre, prej ati gurve, bojmë gurte shqmuar. E tash sa kem arrit, e besoj se kem arrit, edhe sot e kësaj dite, shoh se të gjithë ne që kem kontribu në një farë mënyre në kuadrë qatë ndryqimit e ati lumi, sot mund të gëzohen se sot jemi matë mirë, matë menqurë, matë gudzim shem nështë ajo... Edhe sot kollum. Pa dyshim ajo është, si thojnë edhe dhoma, nëse nuk fshihet, në ajrë sedimentohet pluhuri, e ne uroj që ta fshim... Po veç me gjithat, lumi është pushtet. Një gjori pushtet është për arsy se ata nuk kanë shka humbin. Lumi, po, dëmonë, si alegorie e ignorancës. Po, natyrë dhe si jo lumi fizikë. Edhe e ka dhe Orwelli, thot, ignoranca është pushtet. Është vërtet, është ignoranca. Është vështirë me lëshu. është vështirë me lëshu për aty se ata nuk kanë, si të temë, nuk kanë tjetër që ahumbin. Jo, ajo që të ahumbin, po nuk kanë ftyrë. Edhe njeri kure humbë ftyrën, atërë në vend ftyrës, mundohet ta merë fuqin e pushtetit, edhe nuk ka kur gjo mas vetit. E tash, njeri u që ka disa vlera, që ka një ndërgjegje, që është sedimentuat, që është kriju gjatë shekullaj, e mundohet që të mos se lëndojnë. Ajo është qaj lumë që përmenim këtë mënyrë edhe unë edhe ju, është pjesë e historisë fatkecishtë, po uroj që do të filtrohet kjoj, me kohë do të filtrohet se do të rjetë e të numri i atyre që... Do të me ditë me ndërtu mekanizma që e filtrojnë. Është e vërtet, duhet gjithë se si ti kemi, kur po e shohë lajmet... Këti ambasada amerikane që e ka air pollution, vlerësimin e ajrit, fatkecisht shumë shpesh për të hazardus është ambienti indotun të i masën. Uroj që... Këtu të këni ambienti nuk është indotun veç për i ajrit, po shpesh edhe nape indotin... Ata e kanë për ajrin, po kam frikë se në kuadrë të ati ajrit, vlerësimit e ajrit në Kosovë, nuk menojnë vetëm për ajrin e atmosferës, po edhe për ajrin tjetër, qofta i ajri politika, po ajri kulturore, se ato jënë të ndërlidhuna në mes veti. është dikuni histori mbi 50 vjeqare që... ju jeni aktiv, qoftë në rafshin kulturor, qoftë në rafshin politik, format të tjera të aktivitetit. Ta shpodume ju bu një pytje, se mundë me thonë direshë që dikun ka fundi viteve 50, fillimi vite 60, është periuda ku ju e filloni jetën me studime. Është vërtet. Cili është shqiptari, kosovari aty në viteve me sëtë? Sot, tash, beqe, disa breze kem kaluar edhe kem bashkëpunuar edhe kem krijuar edhe kem marë pjesën e rjedhat politike, kulturore, me pak informata që kemi pasur në të kohë, sot kemi shumë atë për informacione dhe kem frikë se informacionet e jo te për ta, po të vlugu të informacioneve, një grupë acioni po ju zëfrimen dhe po e kapin atë, si tem, elementin periferik, atë shkelqimin e informatave që janë, po nuk po thellohen shumë. Pse? Për arsy se jemi një kohë ku kultura po del prej galaksisë e Gutenbergut në një galaksi elektronike, faktikisht të McLuhanit, një kulturës të tjetër. Edhe kjo kultura tjetër po e marrin informatën shpejt. Shpejt po e marrin informatë si informatë, po nuk po i marrin rajta aso informatë. Në kohën kur ne nuk kemi pasur internet, nuk kemi pasur, nuk do të thotë që kemi qenë matë pasur. Jo, kurse si. Mirë po atere kemi pas një vrullë matë madhë që të studiojmë dhe në një farmyre
ti nxjerrim ato vlera që janë të më të thella, që nuk janë në sipërfaqe. Konteksti kohor e ka bo ato, se sot ne bombardohemi me informata. Është vërtet e jini, po mirë, është shumë e vështirë me unal në një më u thellu se botë stoqe. Është e vërtet, por një gjë, sot, si them, edhe kultura jonë, ta quj kultura shkencore, po shijet se po kopjohet shumë, po do thot, edhe po merin tema që jonë shumë të leta. Kur flitet për një kultur të muzikës talava, kjo muzika talava nuk është vetëm muzikë, kjo mendësi faktikisht, është edhe në shtresa tjera kulturore. Dhe kush është në krytë pushtetit, qoftë në krytë pushtetit politik, qoftë në krytë pushtetit kulturor, se jo dyja të ndërlidhur njëra me tjetër, që fatkesisht pjesa e kulturës është varet për pjesës kulturës politike, njerëzit që jonë krytë që aty në institucioneve, po knaqen me pak, dhe pikrisht imbështesin ata që knaqen me më pak si kurse ata vetë, dhe kryot një klim, një shtres e atyre që knaqen me pak. Kur shoh një televizion, pa dashur të ju boj eloge juve, pak jonë televizione që kanë programe, ta që ashtu, thelpsore, që meren me thelp, nuk meren me atë luspen, si kurse veja e ka të bardhen e ves, nuk përshkojnë dirin bërthan. Po, kjo është... Mirë, për këtë pjesë do të flasim se... Po, për këtë pjesë do të flasim ma vunë se do të flasim e për aktivitetin e ju i politik, për ata të rritë që nuk ju njohin, ju në fakt ju keni qenë, jeni marë me natë, keni studiu drejtësi, jeni dramaturg, jeni filmbërz, regjizor, shkrimtar, këto janë aktivist politik, i burgosur politik e tjere. Aja që ka du t'ju pësë rrëthë është pjesë rrëfshit kulturor, dhe më thonë. Sa e vështirë, se ju e thëni që asë njëherë nuk keni qenë komunistë dhe vini nga një familje antikomuniste dhe të cilët jeni të trajtuar mirë prej komunizmit. Sa ka qene vështirë për ju, si një artist, ose me omarë me kulturë, të qenë nacionalist? Sa ka qene vështirë me dhe për tu? Fjale nacionalist merët si termë pejorativ. Po, ju në atë kontekst. Komtarë. Ose po flasim në periudë. Me mentaliteti tyre, faktikisht. Po flasim për vitet para luftës. Etiketimi ka qenë që ne nacionalist. Nështë të vërtit. Për arsy se ndeshat të nëse unë nuk e du vetë vetën, është rrejshme që të du ty ma te përse vetë vetën. Edhe komtarisht, du menoj, du të duon kombin tonë dhe atë kombin tonë të eqojmë për para dhe të bëjmë pjesë e vlerave botërore, evropiane dhe botërore, dhe sa ishte knaci kur djene gjovan të, nuk e di në televizionin, në cilin televizion, më zga bojë fëtashti, ishte Ram Laha, një tenori njohur më botë, kishte qene dhe në që kë. Do të thotë, aj, me vetë faktin, me tenorin e ti të mrekullushem, që sot i knaqë skenat operistike në Evropë, aj, nuk ka harut që o shqiptarë. Unë e frigohëm edhe kërkoj të brezi jonë, brezi jonë, po me jo imi, se ve që jemi është taksi mosha tretë, po të brezat e reja, mos të humbin djenjen që jënë shqiptarë. Nuk do thotë që je shqiptarë është një meritë, jo, të kara letra që me qenë shqiptarë, dhe ati atë letër, atë emën, duhet të shkelqesh, duhet të qësh për para. Si thatë, unë në kom ecë, në përkëm studiu Zagreb, më ndejë më këthy në Prishtinë, se s'kom pas mundësi të egzistoj, kom kry 2-3 vjetë atje, edhe kom hi këtu si fmi i anëmikut që nuk më kanë dhonë punë që duhet, po kryesoria, kom shku në Beograd, kom fakultetin e arteve dhe pikrisht atje, jo më në gjatë të në kosë të jem
ai që jem. Dhe jom hinë punë televizionin e Beogradit për arsye se ata njëfshin si krijus nga Fakulteti Arteve të Beogradit dhe nuk e dishin që unë e kush jam. Dhe kom punu edhe herdo, edhe në atë ku, jo mundu që temen e shqiptarëve, shqemin problematikin e shqiptarëve, ta ngrejnë në nivel të më lartë që ta shë edhe krejt Jugoslavia. Në atë ku, kom realizu filmat dokumentar të realizuar për televizionin e dytë Beogradit, programin e dytë Beogradit, po gjitha kanë qenë tema që unë i kom zbërthy tema shqiptare. Më kujtohet një film dokumentar, Povdes Rugova, ishte fjalla për Rugoven, jo presidentin, për regionin Rugova, sepse Rugova ka qenë në kohën kërë ka qenë Jugoslavia e blokuar, masi është nda për i bashkimit sovjetik, deri sa nuk është lidhë me përendimin, atë blokat e ka thy Rugova, se pasuria e drujve të Rugovës e ka thy edhe shkreqa ka dalë, pasuria e Jugoslavis ka dalë prej Rugovës. Qëfar kuptimi? Kuptovesh materiale, po kur gjo nuk i është këthy. Edhe unë kur tham, po vdes Rugova, ka qenë një film dokumentar shumë i fuqishëm, edhe u prezentu programi dyti i Beogradit, pretendon të ta, faktikisht ta prezentoj në festivalin Karlo Vivari të filmave dokumentar, po atëhere Tito e ashkru në të letra, edhe ky film, bashkë me filma tjertë film, u shkëfut në listën e filmave të zi. Naluar. Do të thotë, në gjdo hapë që këmë bo filmin Buka, sa është i varëfër shati i Kosovës. Do më thonë, në gjdo vend, në gjdo lami ku këmë shkelu, në jo mënu, panvarsisht, a është në Beograd, apo është ku do tjetër, ta mbroj identitetin tim, për arsye se unë e s'mund t'jem dikush tjetër, edhe me dashtë. Kudo që unë edhe në Amerikë, kur jem, po me jonë shtetës Amerikanë, edhe në Amerikë, kur shkoj unë e përseri, unë e ajë që jam, edhe mundon ato vlerat që i ka përendimi, ti implementoj, ti fusë që populli jonë të mëse hupë, këte, si është që i thotë Trumpi, America first, edhe më po thomë, Shqiptari first, e bandi me second and third, të bje tjerët të tjere, të tjerët. Dhe, Profesor, a mësë është e fështirë pak kur sa aktualisht për këtë pjesë që apo foni shumë i referuat edhe kësaj kohës në cilën pojetojmë. Edhe sëtë nuk është se pojetojmë mirë, me problemet të ndryshme të brendshme, me izolim nga jashtë edhe është shumë problem njeriu me kuptu që Shqiptari është i pari, du të jetë i pari. Ne duhet, menojmë që duhet jemi i pari. Se nëse shohim që kemi një trajtim të keqë të shtetit prej njerëzve që udhëheqin, kemi korupcion të lartë, kemi lloj-lloj ndyrësire në pushtet. Ne folim për lumin. Kemi ardhë, tash është 11 vjetori i bami shtet, edhe shumë letësisht të thujna, ky shtet nuk vynë, ky shtet është i keqë, do të më shba, e shajmë shtetin, dhe më thonë, sikur peshomi si një diçka që nuk na vynë dhe do të me ikë për i ti sa ma shpejtë. Një që unë jam këthy prej Amerikës, s'ko mujtë jetoj në Amerikë. Êshtë fështirë këti personit që jetën në këtë gjendje. Unë nuk e pranoja të shteti është i keqë. Shteti është sikur se ena. Varsisht qëfar materiali njerëzor e dërdim në të enë. Faji i jonë është, faji është i joni nëse i kemi prisat që nuk vlejnë. Për arsye se ata prisa, ne i kemi zgjedhur, nuk ne i ka zgjedh përendimi, nuk ne i ka zgjedh as lindja, ne jemi ata, nuk dëdoja që kokat e këti kombi, inteligenca këti kombi, pjesa ma ndryshme e popullit, pjesa ma ndryshme e popullit, pa për të ndutë niveli kulturor që i ka, apo shkencor, ata duhet të mendojnë kur pja qesin votën. Ata që më rinë që jonë sot në si përfaqe, dhe përbon, si them, pjesë të emisionit për shoktu këte që bëhet humori maj mirë me këta aktort gjallë të skenës politike, ata nuk kanë ardhë vetë.
kanë ardhur me fuqinë e votës. Inteligjencia dhe komplet nuk guxon të tërhiqet. Se ky shtet është edhe i tyne, edhe i imi. Po me i imi. Ne duhet të mendojmë dhe të rezatojmë, ta krijojmë një rreth që të mendimi të dominojë e vlera të dominojë. Kështu që shteti si shtet nuk o fajtor, fajtor është populli që i zgjedh ata që nuk meritojnë të jetë aty. Pse bojnë atë? Është vërtet se njerëzit që nuk kanë skrupula, ata shkelin mi çdo gjë për ta marrë një post me cilit dominojnë. Ju jemi në fazën e një kolapsi total politik shoqëror në Kosovë, ku jon ka sillesh, nuk e di ku shkojnë shtëpi, ama mshelin derën me hy, për arsye se ende vetëm që ajo derë është e mundë të mhapet, për arsye se janë mshel shkollat, janë mshel spitalet, janë mshel punëtorët social. Kur ta sheti punëtorët e grevat e minatorve, edhe njerëzit nuk i përmendin këto, qeshin, buxheti s'është aprovu, pse nuk është aprovu, kush e ka pengu aprovimin e buxhetit, për shka punojnë ata, për shka i marrin ato rroga, le të jetë 1 euro, nëse nuk e meriton, mos ja jep. E lemo këtu nuk o puna e një ma, një me euros, po është puna... Së dhja na jetë 1 euro me merit? Besoj që jo me merit, meritojnë se jo në gjallë, numerikisht në nomenklaturën e banorve, bojnë vend, se edhe me ta jemi Kosovë. E unë do doja që kur themi edhe ne jemi Kosovë, të menojmë se cëli njeri, të menojmë se për këte Kosovë, Kosovë është e jona dhe kontributi jonë, duhet jetë në se cëllin fushë, në se cëllin qastë, në se cëllin ditë, të menoj për atë, të mos menoj se nëse menoj në vetëm për shpinë time. Ajo shpia ime nuk do të jetë mirë nëse nuk i ka dhe shpijat e tjera, se të po e marojsha unë një kultë mrekullushme, e është si favela rrëtherot për me, shkam vynë mua ajo shpi. Shkam vynë mua roga, ti kom spodi sa jonë 1000 euro, kur pensionisti i ka 75, po me fakultet 75. Edhe 75, jonë gjithë ata që e kanë një fakultet, po, i shda është të ndajmë, ai që ka magistratur, ai që ka doktorantur, për arsye se për të arrit, ai i ka shkrydo këpuc, ai ka shkrydo libra, për, do më thonë, mos të bojmë një vlerësim të gjithve, si kurse në kohën e komunizmit. Thotë, përshop për Pol Poti një film dokumentar, kur ka thonë se prona private e secilit njeri është ljuga. Mos në binë qasi pozitë që ta kemi vetëm atë ljugë, po të kemi edhe në i farë ta kemë tjetër se sa ljuga. E ata që jonë në nivele, e qeshin në për ekranet televizive. Sot thojnë me një fjalë, mas një jave, thojnë, po shkrihet bora, janisin me qesh për ato. E tash, u s'kom mundësi të ndrojate. Unë e uroj ata që jonë në një maj, e në majet të këti pushteti, të menojnë, edhe mas tyne do të vinë pushtetit. Po, profesor, po, tash, kemi parasysh se sa do që i përkit një kulturës në gacmim shumë të madhë keni nga orna politike, se jeni marrë me aktivitet politik, një ndërtë parët nëse zgaboj në themelimin e LDK-s. Një ndërtë themelimit e LDK-s, po jo në qendrët LDK-s, për arsye se u kom qenë animike në Skënderaj, bashkë me përmendej Homs Gjasharin dhe të tjerë të Gecaj, të Idriz Recaj, edhe më zgjodhen faktikisht për deshen të bëjnë kryetar të Degës, unë thash jo, thash se s'ka kuptim me Krem Kryeziu, Gjakovar prej PS, të vinë të qeveris me Drenicën, une do t'jem në kuadrë të kësaj Degë, dhe ishte rast që i qëndrova mandej derisa nuk kalova diku tjetër, po desha them, kom qenë prezent edhe para Lidhës Demokratike, edhe faktikisht dëgjitha saj ati brezi që ka luftu faktikisht për këte Kosovë, që ka luftu për, jo për Kosovë, po thëmë kom luftu për veti, pse për thëmë për veti? Kom luftu për veti për arsye se kom dasht e Krem Kryeziu të ketë një Kosovë të mirë, se nëse unë e luftoj të ndreqi, vetë vetën do t'i nimoj edhe ati, që të nimoj edhe aj mu, që të ecim për para. Dhe pikrisht këto, njeri u duhet të menojnë atë aspekt. Tash,
që vë thuni ka dominu politikat e unë, është vërtet për arsye se gjitha veprat e mia kanë qenë të angazhuara. Gjatë bisedes, këmë thënë, ne nuk ka letërsi të pa angazhuar. Në bisedë me Kadaren, në këmë pasë të intervistë, edhe aje ka thonë se, po ta parafrazojë, nështë saktë, gjdo paracitje publike është një farloj angazhimi. Dhe pikrishtë, nëse në këtë rast, unë jam këtë emisionin, në këtë program të shtatëshit, do të mundohem që të angazhohem që menimi del për te kësaj sale dhe të anëmigjoj dikush se se cëri njeri nëse kënon, po e marrë të shtipa pjesën matë letë, kënon ka dëshirë që atë kënë të anëmigjoj dikush. Dhe pikrisht, angazhimi im politik ka qenë i orientuar që të ndikoj, me që nuk mund të ndikoj me garniturat politike, për arsye se nuk kom qenë atë ku as marxist-leninist, po kom qenë thjesht shqiptar dhe intelektual shqiptar. Pse su bune marxist-leninist? Për arsye se e kom njoft faktikisht ideologjin marxiste shkelqyshëm, se kom qenë edhe studiu drejtsin Marxin e një shkelqyshëm, Marxin, Engelsin, Leninin, të më thoni i një. Sa ma shumë që i kom njoft ata, aq ma shumë jam frigu për e tyre, për arsye se një unitarizem ekstrem e vret individin, po e vrave individin, s'ke bo kur gjo, të ashti nisnat e Sartri, Sartri e ka për shembull individualizmin ekstrem, por unë asë nuk jom për individualizem ekstrem, por nuk jom asë edhe për unitarizem. Jom në stad që kërkoj bashk rënditje, bashk punim, se, si thëmë, është një fjalë e jona nështë dhe popu i tjerë, trimi mirë me shok shumë. Nëse jom veç unë i mirë, këtë jëmë që jëmë i mirë, detyra ime si intelektual duhet të luftoj që të kryoj edhe njërës, qoftë nëse pretendoj se unë jëmë i mirë, ti bojë edhe të tjeret se vetëm duke qenë të përbashkuar në kuadrë të një ide, të ngritjes e individit, të ngritjes e shëqëris, shëqëria do të bëhet ma mirë, e ajo do të më kthehet edhe mu si e mirë, se nëse unë jëmë e kom rrogën e madhe, edhe shkoj në skim në St. Moritz, që blej qanta për antarët e familjes që kushtoj një 5.000-6.000 euro, tjertë nuk kanë asë një shtrajt me i bukë, duhet të menoj se une jëmë pjesë e ati populli dhe pikrisht mundohem të ndaj ato të mos ndodhë që qykështet të blokohet e tjem që si blokade që jam unë të ashti. Tash mund të më thonë, jo po do të nëreqen, pse me ardhë puna me u prish. Dhe pikrisht, nëse tash t'i kthejmë planin kulturor, ne në kulturë, në botë, mund dalim për mes arteve vizuale që mundën lehtë me u transportu. Nuk ka nevoj kurfar për këthimi, se për shemull ti në Jugoslavi, Jugoslavia ka pasë në kohën ku ka investu në mendje që ta propagandoj mendësinë e tyre. E njëjta gjë është edhe në shtetet unitare, të ashtë i mund të me thonë, po na nuk jem shtetë unitarë veprat letë përkthejen. Jo, na e kem për obligim, nëse e Ministri e Kulturës, ti vlerësojmë, ti qojmë shfaqet, apo filmat, ti qojmë jashtë edhe të promovojmë kulturën tonë. Se më jom i bindun, se shumë ma tepër kemi artistë edhe shkrimtarë, ma të mirë se sa që kemi politikanë. Me gjithatë, e përmendët edhe maherët pushtetin e kulturës. Edhe këtu kemi një problem tash, se mund të kemi shkrimtare artes më të mirë se politikanë, po pësa e dhonë, por problemi është që për me dëpërtu në një projekt kulturor, po është të vështirë përshkak se që thatë ju pushteti kulturës, se kemi një problem bas luftës, e si do mos mas shpallis pavarësis, se cili që ka ordhën pushtet është munu me e ka përthy komplet substratin e shëshnis, strukturën e shëshnis, edhe me manifestu pastaj në përmes asaj si një etër, edhe po kemë problem në këtë pikë. Është problem shumë i madhë, fatkecish se ata që qeverisin me publik, une kur po ju shohë emnat... Qa individi që përmene ma heret, egziston, po më duke të veç formalisht. Jo, a egziston, po me dhe, qaj kur është në krytë dhe institucioneve të saktuara, kur për i shohë emnin, se kom një gjukur atë emnin.
Me qenë kryt e kulturës, duhet me qenë dikush që është emër, dikush që është autoritet, e këtu ka shumë njerëz që kanë emër, e që meritojnë të jenë në kryt e institucioneve të kulturës, institucioneve të kulturës, edhe institucioneve tjera, faktikisht që, se jo vetë ministrin, po edhe institucioneve tjera, me qenë emra. Po njësna për Andre Malroja në Francë ka qenë ministri kulturës. Në Greqi ka qenë një artiste e njohur në Melina Mercuri. Desha them, duhet të kjetë emna që rëzatojnë që nuk kanë faktikisht këshiltar të me imësu. Me gjithat, nuk është fort tregus se ka me pas sukses nëse një institucion publik, qofë ministrin, qofë e udhëheq një dikur që vjen prej kulture, sepse ajo është një individ, mund tjetë menager i mirë, ai ka me menagju, janë pjesa tjetër e stafit e cila e ndihmojnë në këtë pikë. Problemi është se qysh me gjithë një menager të mirë. Jo, një gjohë, unë menoj se menageri të përgjegjshëm. Në menageri u poni se duhet tjetë ai që është në kryt të agin kulturën. Një shembul, nëse një njeri ka një kvantum minor kulturor, ai nuk dim të kërkoj një nivel më të lartë. Dhe këshiltarët e ti, për të mos ja prish qefin, nuk e kalojnë kufirin e njohurive të ti. Dhe pikrisht, kur thom se ai duhet të jetë emën dhe menaxheret faktikisht bashkëpunëtorët e ti le të jenë teknicient, po njeriu që duhet të jetë në majë duhet të jetë artist i mirëfill të ketë njohuri që mos të ndodhë që po flasim në planin e kulturës ku jam unë prezent, që ka shku kur është martu, ka shku ka pa filmin e parë, apo nuk në operën, veç e ka pa, nështë në fjallë kryqë kërë e ka pas. E tashti, kjo, aj duhet me qenë njeri i kulturës dhe t'i ketë bashkëpunëtor, naturisht, edhe ata t'jenë të kulturuar, po ata të punojnë dhe t'a ushqenë, t'ja i ofrojnë 3-4 punë të mira dhe ajta zgjedhë punën më të mirën që e ka. Këtu, fatkeqësisht, ministrat kulturës, një që ka qeni vetëmi një ministri kulturës, po ka qeni shkurt të kujtim Shala, që i takon sferës kulturore, po fatkecisht e kanë mytë ata që i ka pas rëdh vetis, dhe nuk ka pas, e kanë lodhë me probleme tjera, që e nuk ka mujtë me qenë dhe ogzu, kur është largu prej ministrisë kulturës dhe ka shu në lidhën demokratike. Jonë edhe do tjerë, fatkecisht, prej një prej partive tjera. Po, profesor, këto që apo flasëm, po delë se cila sferë, nuk mund, ajo që thatë ma herët, që nuk mund të delë jashtë orbitës përgjithshmes. Po ishtë tenton të dalë një të shpërthejnë atë sferën cilë janë të mbyllur. Nëse nuk veprojmë, kjo duhet faktikisht janis, jo vetëm se ministrit varen prej ati që është në krytë. Nëse nuk e kemi, si thojnë peshku që i qelbet prej kokës, nëse nuk e kemi kokën në shnosh, po më vjen shumë keqë se ende nuk e kemi atë kokë qysh do doja ta ketë Kosova, për arsye se në bazuar në gjitha to viktima, bazuar në gjitha to aktivitete që ky popull ka bërë që të arrit ta kenë një shtetë të mirë fillt, nuk po e arrin që atë. Jo pse nuk kemi njerës, po prapo është fajë jonë që i kemë votu, ata që nuk duhet të votohen. Ku t'i gjenë të mirë? T'i gjenë të mirë edhe ata të mirë të mos mbyllën në kabinetet e tyre. Po t'jenë pjesë e politikës, duke qenë pjesë e politikës, duke u angazhu në politikë, atëre do t'jetë shumë ma mirë edhe për ata, po edhe për të tjerët. Jom i bindur se në kuadrë të kësaj nomenklature politike ka njerës të mirë, ka njerës të menqurë. Edhe gjatë tanë kohës po gëzohëm kur po ishon në televizion si flasin, si shkelqenë, dhe thëmë, o zotë, kur e marrin këta mpurë ndorë? Po, të presim zgjedhjet e ardhshme. Jo, në rrafshin e krimtarisë artistike, njihni me njënën prej veprave monumentale, në kësha me thonë, për dramën epoka paragjyqit. Edhe vetë si titull është një
një titull shtu monumental i një historie shqiptare. Si erdhi ideja deri te kjo? Si lindi ideja me bu epokën para gjysmës? Po, ideja lindi, pra po thom, individ duhet luftoj për idejën e vetë dhe të luftoj për idejën e vetë. Unë këm pas, para se ta realizoj këtë epokë para gjysmës, këm pas do ndalesa të fuqishme, për arsyja politike, apolitike, për kërësore e kom qenë një farmënyre i ndrydhur në qatë gëzhoje në punës ku kom përnu në televizionin e Prishtines, për varsisht që kom pas dokumentar shkelgjyshen, për ustim për atë pse kom qeni, kanë qenë jo politike ato pengesa, po do qërëtojnë në skomë sa meskine. Qërëtojnë i kam jetë hatri për dishka hërmbetjet e të do njerëzve. Kryesoria, këpdasht, kur ishte qindjetori i Lidhës Prizrenit, dhe i kom pyta redaktorin e dramës, se që në basha, a keni dramë, tha jo, s'kem dramë, tjere, tjere, që kryet thash, unë e kom dramën e kryerë. E kryesoria është i, unë e kom krya dramë, e kom shkru për një kohë shumë të shkurt, e kom shkru për një, them, 15 ditë, më stonë me dhe 12 ditë, po për arsy se unë e kom njohur shkelqyshëm atë periodë, edhe e kom pa si obligim timin që për mes drames të ngrej ma lartë vullnetin njerëzve për të pasur një shtetë që do tjetë shtetë me dignitetë në kuadrë të perandorisë osmane, dhe faktikisht ashtu ka qenë për njerëzit që janë angazhunate, dhe e kom parësysë është, kur kom thonë epoka para gjyqit, ajo ka qenë faktikisht një epok që o vlerësu para gjyqit dhe i kanë denua ta prisit e saj. Por, mum, ajo vepër cilësohet si vepra ime më e mirë, është vepër e mirë, është vërtjet të ashti mështja bëjë qefin vetit, por kom bua dhe vepra tjera që jëmë në një farë mënyre e për cjeli e realitetin ton, edhe në kuadrë të asaj për cjeli e mundut artikuloj atë realitetin në kuadrë të veprave letrare apo veprave filmike. Dhe më thonë, gjitha ato e kanë, pavarësisht prej simboleve, që jonë brenda për brenda atyre veprave, ta kenë edhe atë thumbin politik që ta prek atë që shikon dhe të mendoj për atë që të ecë për para. Më kujtohet me kë luftetar i UÇK-s Muhammed Mavra të regon për një heroj që ka ra, thot ka shku në betej gjatë të në kohës duke i recitu vargjet, tekstet e epokës para gjyqit. Ajo më nderon mu, po edhe më rëqeth, thëmë drejten, se mu atë vepër mu nuk e trajtoj si vepër timen, ajo është vepër që ka dalë prej këti populli, edhe prej menimit, prej asaj temperature që ky popull që rëzaton, edhe une vetëm e kom mledhat energji dhe e kom derdhe në vepër, por edhe veprat e mija jonë shumë ma ndryshe prej epoka para gjyqit, për arsy se ajo vepër ka qenë vepër e angazhuar në një cak të shëruar. Veprat e mija të më vonshme kanë një sy kritik për këtë realitet, sepse duhet të vedjesohemi dhe të mos knaqemi. Është një shpreje e mrekullueshme të një filozofi spanjol, Unamuno, ku thotë, populli me knaqësin më të madhe do të hapja zemën dhe do të amushja me kryp që kur të mos jesh i qetë. Edhe tash e mendoj se çdo vepër krijuese duhet të jetë ngacmuese, të mos e vënë gjup popullin, por unë të mendoj qysh të hesë për para, për arsy se nuk të pretë kur kush në vrapë. Na jemi në një vrapë, një maraton dë gjatë për ta pasur këtë shtetë. Dhe në atë moment kur nalëm, shkelin të tjeret,
Mos po vetë edhe me vrapue jashtë shtegut s'ka kuptim. Po jashtë shtegut, po jo gjë normale se ka disa që mundohen vetëm me rujt shtegun e vet, i lojnë me kapër rryma qoftë majtas jo datas, por nuk guxojmë të nalemi. E nëse ne vet kemi një vetkënaqësi me vet faktin që e morra një post i lumi unë është kam gjeta din i pari katunit bona, që është ajo kanga bukur lopët e mija më të mirat në katun. Fatkecisht, nuk jonë lopët e tona më të mirat në katun, se ka dhe do lopët jera që jonë më të mirat se sa lopët e katunit tonë. Në këtë rast, faktikisht, po ndodhë që veçaj të katunit vetë për më ledhë lopët e veta, për të lopët e mija më të mirat në katun. Në këtë rast, kërkoj që të menojmë dhe pikrisht, t'i ajapim a këti populli pjesët cilit në jemi, atë që e meriton. Mos të knashin vetë vetën. Po thomë, kur ka thonë e Miguel de Unamuno, se më kujto është të dhe emni ti, veç të bini emni ka pas Unamuno, a e thotë, populli tu t'jetë të mushi me kërpë, që t'jetë gjithmonë kërkus. Ne si popull këtu në Kosovë, si kur shumë shpejtë, vim në gjumë. Po pse s'ka ma letë se me fjetë. E pse ly për unë dhe t'ashti më së me fjetë, edhe nëse populli dhe flenë, ata që jënë krytë, ata duhet të menojnë. Ata duhet të menojnë se populli ja u ka dhonë votën. Ata po menojnë. Po menojnë veç për vetë. Me në zotë gjumin. Me në rënu. E po, një gjumë. Me në ashtime një gjumë atë thejnë. E, ajo është e keqa me madhe, po jëmi bindur se ky popull, ka njerës, kjo nomenklatura politike, ka të atil që do të dalin fitim. Kjo është, nuk e kom humë shpresen, për arsyse nëse une jëmë guzimtar, nëse une jëmë punëtor, nuk jëmë veç une. Ka dhe qindra të mirë, edhe më të mirë se une, edhe jam shumë i bindur që ata qindra që janë shumë më të mirë se une, e që i di që janë më të mirë se une, do të ecin për para. Kështu që nuk tutna që kamera gjithë në gjumë. Jo, jeni i burgosur politik, jeni burgos, jeni dënu me 8 vite burg, në vitin 1981, kini majtë deri në 87. Qësh e shëti burgun? Në këtë pikë, për çka ti e burgos? Jëmë burgos për mendësin, ojë është të vërtet, një gjamë kanë qitë në gjyqë, e ajo që unë më kanë torturu, më kanë prunë në 46 kg, faktikisht me një torturat të mërshme që kanë qenë, më kanë qenë si ideator i levizjes e të dhe të nishit. Unë nuk kom qenë ideator politik, mundësia teorike faktikisht, që i vepra ime, se gjdo vepra ime në një farë mënyre, i është drejtu popullit që të ngritet. Edhe është vërtet se na kem qenë bashkë me Halil Rejdemin, me Ukshin Hotin, me Mentërkaqin, me një grup njerëzish, po nuk kem qenë grup politikë. Po kem qenë një tashqushte, tashqoj një kruzhok, kem qenë një grumull i njerëzve bashkëmendimtar dhe me vepra tona, nëse cëllin lami të lojmë gjurëm. Oshë një e vërtet e madhe se atëhere kem pregadit luftin armatosur, të dhe të nishin, por nuk e kem caktu datën kur do tjetë. Kem dash të pregadisim se edhe demonstratat të dhe të nishit, jëmë shumë i bindur se e kanë plasë Beogradi. Temperatura ka qenë, po a i faktikisht, vetë fakti që e kanë gjallë që atë farë plasë jetë madhe, atërë i ka dhonë mundësi pushtetit që ta luftoj dhe ta shkatëroj që atë klasë që e ka pasë që atë temperatur kunder pushtetit. Edhe them drejten, pavarësisht që jëmi bindun se ata e kanë organizu, e kanë qatë plasje, se kom bisedu edhe me këta grupet marxiste-leniniste cilave nuk i kom takune, edhe kom bisedu me Hidajt Hysenin që është një ndër këtyre që ka dale e ka folë në para teatrit, thash, a dulet, a i, thash, na nuk e grupi intelektualeve nuk kem dash, nuk e kem organizu, a keni organizu ju në bësratë, tha jo. Po, tha unë e vesh kure pa që o që populli dole aty edhe folja për atë. Deshja them, asë njëni për e tërë nuk e mërë si organizator. Se cëdi për e atyre grupeve, ta që jashtu... Ka qënë diçka nga jashtë.
Po, ka qenë desh, ka qenë që eksplodoj diçka që ta ruin faktikisht. Se si energji e brendshme ka qenë. Si energji e brendshme, si për shembull kur e keni këto furnaltat, kur që bëhet ku shkrihen materialet e hekurit, kur marrohen skorjet për të që të mos eksplodoj kazani, bën eksplodime të vogla edhe për të thyrë ato skorje. Edhe ato demonstrata kanë qenë në një farë mënyrë thyrja e asaj skorje që mos vjen deri te plasja e madhe, atëherë kishin pas mundësi asna denojnë kërken, për arsye se kishte ardhur populli kishte plas. Po frigohem se jemi momentalisht gjatë këtyne grevave që po ndodhin në Kosovë, nëse në prietarët e politikës Kosovës nuk mendojnë se o bloku komplet shteti, përpos që edhe parlamenti nuk po punon si duhet. Po na edhe kur punojmë e blokujmë. Në ashtë të ma mirë mësë me punu, mësë po jo, i të jo, s'ka mësë mirë, duhet punohet dhe të menohet dhe ti do këput do skorje, ti ishë këput që ato do skorje që nuk, që i kazan mësë, që i këmazan, kazan i Kosovës të mësë plasë. Një ti qka dhe isha t'ju pësë, ju e njeni nomenklaturën e asaj kohë, që ka qenë nomenklaturën shqiptare komuniste, ty shë vlerësani? Po ka pas një që, ka pas njerës që kanë menu kulturalisht, a që eshtë kulturalisht, po që ka qenë ajo kulturë në pajtim me kërkesat e qendrës. Kur them qendra, menoj për i Beogradit. Dhe gjitha ta që kanë pas një farë menimi tjetër, jënë Shu, jënë Burgos, dhe ka shumë njerës që kanë, ju ka thy tehi i prehtë që kanë pasë para se të Burgosën, ju ka thy në përburgje, por sa jënë thy, aqë dhe kanë lindë, po mendoj, ky popull jënë themë, nuk mund vritet, nuk mund shuhet qaj zjarë i dëshires për qenë i lirë. Dhe kjo, më shumë kanë pas njerë që e kanë dashur lirin, jashtë institucioneve të asaj kohë, se sa ata që kanë qenë në institucione, për arsye se ata kanë pranu një vazalitet ndaj qendrës, dhe elementet veprimeve tyre kanë qenë orientuara, si të mendimet e tyre kanë qenë orientuara që të mos ja prishin qendrës. Unë po nisna prej, jo vetëm une, po nisna për shembull prej Jukshin Hotit, që ja i ka qenë në një farë mënyrë në pjesë e nomenklaturës politike, ka qenë sekretari për marrëdhënia e botën e jashtme, në një farë mënyrë ministri i punëve të jashtme, por ai ka menu për jo në kuadrë të qasaj nomenklature, por gjatë të në kuas ka lip, di hap ma përpara, dhe ai hap ma përpara ka qenë pjesë e qëti grupit e intelektualve, ku ka qenë Halilaj Dema, unë e Jukshin Hoti, me ndërkohë që një grup njerëzish që i kemë menu ndryshe, po disa prej tyre kanë qenë, në, unë e kom qenë televizion, kom qenë regjisor, kom qenë, do më thonë, kom pas një emë në enciklopedinë e Jugoslavise, i kom qenë 5 enciklopedit e Evropës, jo njësia e Krem Kryeziut, do më thonë, po nuk jom knaqën me te. Unë e kom kryesisht, dhe të tjeret, po njësta tashti po prej vetit që kanë qenë bashkë udhëtar gjatë këti gjatë saj kohë dhe rritashti, kanë luftu për këte vend, për arsy se ne jemi këtu dhe kemë për obligim të punojmë sa është e mundur, sa kemi dije dhe që këtë popull që pjesët cilit jemë, ta qojë ma për para. Edhe, nëse një sëtë, po, në këtë moshë që jeni, në këtë rrugë që keni kalu një fëmi ose një i ri ju pytë, qka është liria, që i thoni jo? Liria është një andër që la kur nuk realizohet. Pse e them kur nuk realizohet? Për arsye se gjithë mund njeri u lëpë liri ma shumë. Dhe liri nuk ka liri, dej që tu liria, jo të ma nej s'ka. Njeri u thotë një shpreje prap një poet i një nga bota latinoamerikane, thotë liria kur nuk mund të jepë me të shpagu
gjithë ate që robërit e kanë e kanë jetu jetën për atë liri. Desha them, ne gjithë jemi rob drejt që ecin drejt një lirije. Cila kur arrim lirin deri aty, nuk knaqemi, duhet ecim ma përpara, gjatë tan kohës, jo vetëm liria individuale, po liria e mendimit, liria e komplet një vendit caktuar. Dhe ata që kanë ra luft, ata që faktikisht kanë qene për burgje, kanë luftu për një liri. Tash, jëndalë për i burgjeve. Ne kem kalu, e kem arrit një liri. Po kjo liri nuk duhet knaqemi, duhet t'i zgjerojmë horizontet e kësaj lirie. Dhe më thënë, liria nuk na bjen kur ta mën. Ja, kur. Gjithë kur t'i veshim, na jemi si kurse fmit, këto tesha nuk i kemi pas kur kem qenë dvegjel. Gjithë mund jemi rrit edhe kem pas tesha tjera, kem pas liri tjetër, edhe na duhet ta zgjerojmë këtë liri, të blejmë tesha tjera, që t'ecim si me botën, se ne jemi pjesë e botës. Në atë moment nëse mendojmë vetë knaqemi, valla, po optimia më të mira të katun, jo bre, ka për të katun, dhe për të kujtë, bota, na duhet të mathemi me botën. Mirë po, kom përshkru një artikull për globalizmin, se globalizmi pretendon që faktikisht të unifikon komplet të kulturën botërore, e unë kom thonë se është të vërtet ajo, por ne e kemi për obligim, si shqiptarë që jemi, që kulturën tonë, në kuadër të qasaj globalizmi, në kuadër që saj prizme, ta them që është kjo emision, tjetë një ngjyrim, një ngjyrim ioni, ti bashkan gjitës që asaj reze që është, dhe tjetë edhe një ngjyrim ba tjepër. Nuk do më thonë që kur fardalibi nuk kanë mes meje veshjes time dhe veshjes tonë prej atyre që jo New York, bile, ne jemi edhe matë mirë veshën se ata, por ne duhet kemi tjetër shpirë. Edhe si mendësi. Urdo? Edhe si mendësi. Edhe një mendësi, është e vërtet i mendësi, por asaj mendësi e botërore duhet marim prej asaj dhe tja japi mendësi. Ta kem për obligim që mendësin tonë, vlera tona, jo mi bindur se kanë vlera, kemi na vlera, tja apim edhe botës. Po t'i gjoj kom lezu dikun se një poni është përkthyje dhe është analizu kanë unë i lek duga gjinit. Dhe, s'po pretendojë në më këthyn periodën e lek duga gjinit. Po interesi që i kanë për qatë kulturë. Dhe të bojmë vepra që ata thënë, edhe këta jonë botë, më thënë jam Kosovë, edhe këta jonë botë. Shekulli 20, në një farëfur me në Europën përëndimore, konsiderot edhe si shekulli përkëthimeve, ku popuj të ndryshëm ju përkëthin historit, kulturën e popujve të tjere dhe anasiltas, të na kjo periud në ka zën edhe të robruar edhe në pjesë administratave të ndryshme, jo e jo, në edhe shpeshere kemi ngecë, jo që nuk ka pas punë në këtë drejtim, e kjo qështja kulturore do të shfrydzu aktualisht edhe këto mundësi që po në jepin këto rrjet të digitale. Po është e vërtet, kjo bota është e interesuar të ketë njohuri të reja. Dhe për botën, njohuria re është edhe që kjo pjesë e kulturës tonë. Po fatkeqësisht, kur kush nuk del që të merret institucionalisht me përkthimet veprave tona, ne gjuhët e botës dhe t'i ofrohet botës. Bota nuk ka kohë të merret me ne, me përkthyjnë. Kadaren, mas pare, kanë përkthyjnë Verhoxha me përkthysit e tyre, që ta she bota se nuk jem në botë diktatoriale, se kure kemi një shkrimtar që shkru në kështu. Oshtë një pies, a i ka, pavërësi që ka qenë diktator, Kadareja ka përfituat që atë që u panë botë. Të një, fatkesisht, filmat që i përmurohen për brezit të ri, filmat shkelqyshen për paracitën e për botë, për marrin festival, për në për festivale, për marrin shpërblime, kanktare tonë, apo jonë, për i hapin olimpiadat. Dhe për thonë, ato kanë dalë pa njimin e institucioneve. Po t'i kishim njimat e institucioneve, që kjo vrull, që kjo, si tem, lav e këti vulkani që eksiston, kulturor brenda për brenda nesh, e besoj si eksiston, ajo do të shpërthen, duhet një moj të shpërthen që të mos mytet, mos jenë vulkanet fikura. Në këte aspekt, do të doja që të investohet në përkthime, dhe dijen ton, të ofrojmë botës, dhe
edhe bota në një farë mënyrë ta merë atë ngjyrim tonin edhe ta futë në kuadër që asaj rrezeje që ajo prizmë e këtij emisioni e zbërthen. Profesor, ka shumë me bisedu me juve, faleminderit që ishen këtë bashkëbisedim këtu në prizma. Faleminderit për ftesën, si them, gjithmonë mas paraqitjeve në këto emisione, po në paraqitjen televizionëve, gjithmonë komet mungu, edhe sa e sa herë njeriu kur ta prek një send, ka në këtë nga smim, mundohet ta thot atë, por ju faleminderit për ftesën, uroj që kjo që ju tha këtu, do ta dëgjoj dikush që do të nervozohet, edhe më vjen mirë që do të nervozohet, edhe më do të mirë që do të më shaj, edhe që më vjen mirë që ndoshta do të më gasoj, po pensionin s'mund të më nalin. Faleminderit shumë.